Përshëndetje gjithë ju të shenjës së dashit. Mirë se vini në kanalin Astro Tarot. Sot do bëjmë parashikimin e muajit qershor për shenjën tuaj. Ju uroj një muaj sa më të mbarë të gjithëve. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private, mund të kontaktojnë në adresën e emailit ose te WhatsAppi. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit, videot e javës, por dhe video me tema të ndryshme në këtë kanal. Ju ftoj të ndiqni dhe shenjën tuaj ascendente dhe ftoj të gjithë ndjekësit e këtij kanali që ende nuk kanë bërë abonimin e tyre në këtë kanal të bëjnë subscribe për të marrë videot në vazhdimsi. Atëherë do shohim si do jetë ky muaj në lidhje me shenjën tuaj. Atëherë shohim, kemi të bëjmë me energjitë shenjave të ajrit, energjitë shenjave të ujit, energjitë shenjave të tokës. Në fillim të javës së parë, shoh që ju keni dalë nga ato mendimet, nga gjendje pagjumësie, stresi, ndoshta keni arritur që ju të lini mbrapa të gjitha goditjet që mund të keni marrë në lidhje me një dashuri, në lidhje me njohjet ose lidhjet, por dhe marrëdhëniet tuaja. Dhe shoh që mund të keni një qartësi mendore, por ndërkohë ju shoh që po largoheni, po lini mbrapa çështje dhe situata që ju kanë shtruar. Dhe këtu flasim në lidhje me dashurinë, në lidhje me një njohje, me lidhjet ose marrëdhëniet tuaja. Në rastin tjetër mund të ketë lidhje me çështje dhe situata që mund të kenë të bëjnë në lidhje me studimet tuaja, në lidhje me çështje dhe situata të ndryshme ose goditje të ndryshme që ju keni marrë te vendi punës, në lidhje me çështje dhe situata të ndryshme nga ana ekonomike. Dhe shoh një çlirim, ju nuk jeni më dilni nga këto situata, largoheni dhe jeni në mesin e javës së dytë, jeni duke menduar për të marrë një drejtim më të mirë për veten tuaj. Ose kjo mund të ketë lidhje në lidhje me probleme familjare, në lidhje me fëmijët tuaj, në lidhje me çështje dhe situata të ndryshme që mund të kenë lidhje me shtetin, me dokumenta të ndryshme. Por e rëndësishme është që ju largoheni për të marrë një drejtim më të mirë për vete. Dhe ju shoh që do tregojeni pak të mbyllur gjatë javës së parë, mund të jeni edhe në një fazë shërimi, ose në një fazë ku ju po bëni një psikoterapi me veten tuaj për të dalë nga çështje dhe situata të ndryshme. Dhe ju shoh që do tregojeni të mbyllur në fund të javës. Ndërsa në lidhje me çështje dhe situata të tjera, me familjen, me fëmijët, në lidhje me shtëpinë ose situata ekonomike, unë ju shoh që ju do merrni një drejtim më të mirë, do dilni nga gjërat, nga goditjet që mund të keni marrë, dhe këtu flasim, mund të keni marrë goditje të ndryshme te vendi punës, ndoshta edhe në dyshime të ndryshme që mund të keni pas familjare, me probleme familjare, por ju do të jepni një drejtim më të mirë gjërave. Dhe ju shoh që do merrni një shumë të konsiderueshme parash deri në fund të javës, dhe do jeni edhe duke menduar se si t'i shpensoni këto para, ku t'i investoni, ose për të hequr edhe disa kursime. Gjithsesi është një javë fantastike, sepse ju largoheni nga çështje dhe situata që ndoshta mund të kenë pasur lidhje me anën tuaj psikologjike, por dhe me anën tuaj emocionale, dhe shoh që ju do merrni një drejtim më të mirë për vete, do jeni duke menduar në lidhje me veten tuaj, por ju shoh edhe në një mbyllje duke qëndruar brenda vetes dhe duke mos u hapur dhe me persona të tjerë. Dhe shohim javën e dytë. Në javën e dytë kemi të bëjmë me energjitë shenjave të tokës, energjinë e shenjës së Gafores dhe energjitë shenjave të tokës përsëri. Gjithsesi ju mund të keni dhe ascendenten ose anën në këto shenja, dhe në fillim të javës ju shoh që nuk do mendoni më në lidhje me asgjë, ju shoh që keni hequr mendim në lidhje me çështje dhe situata të ndryshme. Sikur ju dëshironi të pastroni veten tuaj, ose të bëni të keni një shërim terapeutik, mund të them, por është edhe një periudhë që ju
do keni paqartësi dhe kjo gjë ju bën që sikur nuk doni të mendoni, filloni futeni përsëri në paqartësi, në pasiguri, në çështje që kanë të bëjnë me prapaskena të ndryshme, që mund të jenë prapaskena, që mund të jenë bërë nga persona të dashur, mund të jenë në dashuri, mund të jenë te vendi punës, në çështje dhe situata të ndryshme familjare, por mund të jenë edhe në lidhje me detyrimet të ndryshme që ju keni. Dhe shoh që keni pasiguri, paqartësi, nuk i shihni gjërat qartë, ju dëshironi, do jeni shumë emocional gjatë mesit të javës, edhe pse nuk dëshironi të mendoni përsëri në lidhje me disa goditje që keni marrë, ose në lidhje me detyrime që kanë lidhje me familjen tuaj, ose me një krizë emocionale për një pjesë prej jush. Gjithsesi është një periudhë që thjesht jeni në këtë situatë, pasigurie, paqartësie, dhe shumë emocional ju shoh. Dhe në fund të javës shoh që ju do jeni duke menduar seriozisht për të bërë një fillim të ri. Do dilni nga kjo energji, dëshironi të bëni një fillim të ri në dashuri, një fillim të ri në lidhje me detyrimet të ndryshme që keni në shtëpinë tuaj, me fëmijët tuaj, me familjen tuaj, por edhe në lidhje me punën tuaj. Por shoh një fillim të ri ekonomik që e keni kapur, ose një fillim i ri në dashuri ku është kapur nga dy persona dhe është diçka e menduar mirë. Edhe pse në mes të javës keni paqartësi, në fund të javës ju do mendoni seriozisht në lidhje me një njohje të re, ose në lidhje me punën tuaj, një fillim i ri ekonomik. Është një fundjavë ku ju vërtet do ndërtoni diçka në lidhje me profesionin tuaj, por që do marrë zhvillime shumë të mira. Ndoshta keni pasur shumë vështirësi, e shoh këtu, largojeni nga këto vështirësi dhe ju do harrini të dilni fitimtar në lidhje me një fillim të ri që do bëni. Mund të jetë një projekt, një bashkëpunim, një fillim i ri ekonomik, një biznes, një trajnim, mund ta merrni në çështje dhe situata të ndryshme. Kjo mund të ketë lidhje edhe me fëmijët tuaj. Dhe vazhdojmë në lidhje me javën e tretë. Atëherë, në javën e tretë keni të bëni me energjitë shenjave të ujit, energjitë shenjave të luanit dhe energjitë shenjave të ujit përsëri. Ju shoh që nuk jeni gati akoma, edhe pse e mendoni seriozisht, në fund të javës së dytë, në fillim të javës së tretë ju shoh përsëri në një tërheqje, në lidhje me një fillim të ri. Nuk doni ndoshta të përfshiheni emocionalisht, ose në lidhje me një fillim të ri, në lidhje me, dhe këtu ka më tepër lidhje me anën emocionale se jemi tek kupat, por kjo ndodh sepse ju keni kaluar shumë sfida, shumë vështirësi në lidhje me njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet që ju keni pasur ose që keni, dhe është një moment që ju ndaloni dhe ose ju mund të keni ndaluar dhe për një kohë të gjatë, sepse ju shoh që keni marrë shumë goditje. Nuk dëshironi të mendoni më, por pavarësisht se futeni përsëri në paqartësi, pasiguri, mendoni përsëri seriozisht, përsëri sikur ndaloni për të bërë këtë fillim të ri, sepse ju ndalojnë disa sfida dhe vështirësi që keni kaluar. Por këtu jemi te forca, jemi te energjia e luanit dhe ju do gjeni forcën brenda vetes, ndoshta në lidhje me një fillim të ri, në lidhje me një shërim nga çështje dhe situata të ndryshme që keni, ndoshta ju do bëni një terapi me veten tuaj dhe ju shoh në fund të javës, ju do çliroheni në lidhje me sfidat që keni kaluar, si në lidhje me dashurinë, në lidhje me njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja, dhe do gjeni guximin, do gjeni dhe forcën për të bërë një fillim të ri, ose për të çliruar dhe për të pushuar dhe të shikoni mënyrën se si mund të bëni këto fillime të reja. Gjithsesi unë shoh që në fund të javës tretë ju merrni një pushim, ndjeni më entuziast në lidhje me familjen, me fëmijët, ndjeni më të gëzuar, më të lumtur, por dhe fati do t'ju ndihmoj në fund të javës. Do keni lajme të mira, ju shoh, si në lidhje me dashurinë, me punën, mund të jeni duke dalë në fund të javës dhe me një person, sepse ju vërtet do gjeni guximin dhe forcën brenda vetes për të dalë në fund javë për të bërë një fillim të ri, ose për të pushuar ose me familjen, ose shoh edhe lajme të mira, një çlirim shpirtëror që do keni gjatë javës së tretë, gjatë fundit të javës së tretë.
Atëherë shohim në lidhje me javën e 4. Në javën e 4 jemi te energjia e shenjave të ujit, përsëri energjia e shenjave të ujit dhe përsëri energjia e shenjave të ujit. Është një javë fantastike, java e 4, dhe ju shoh që do takoni një person të shoqërisë tuaj, është një person që tërhiqet shumë nga ju për një pjesë prej jush. Një pjesë tjetër mund të jetë një periudhë e mrekullueshme, një shërim, një çlirim shpirtëror. Dhe në mesin e javës ju shoh shumë entuziast, shumë të gëzuar, sikur do buzëqeshni, do ndjeni shumë mirë. Dhe në fund të javës përsëri ju shoh që do bëni një fillim të ri. Është një person që tërhiqet nga ju, ka shumë emocione në lidhje me ju dhe do jetë duke shprehur këto ndjenja dhe emocione që ju mund të keni. Gjithsesi, është dhe kjo mund të ndodhi në fund të muajit, ku ju përcaktoni edhe 9 ose 10 muajt e ardhshëm të vitit, në lidhje me ju, ku do ketë ndryshime të mëdha. Dhe ju shoh në fillim të javës, mund të jeni duke festuar, mund të jeni duke shkuar diku, mund të mblidheni me shoqërinë tuaj, mund të mblidheni me njerëz të dashur, një çlirim shpirtëror, lajme të mira në lidhje me gjithçka, dhe në mesin e javës shoh që ju jeni plotësisht të çliruar nga çështje dhe situata të ndryshme. Dhe këtu ju shoh përsëri në momente që ju do ndiheni mirë në lidhje me një njohje të re që do vi drejt jush, në lidhje me fëmijët, me familjen, me shtëpinë, lajme të mira te vendi punës, dhe në fund të javës shoh përsëri një çlirim shpirtëror. Ju sikur pastroheni në fund të javës nga çështje dhe situata të ndryshme. Do jeni më të qetë në lidhje me anën emocionale, mund të keni vuajtur në lidhje me anën financiare, por shoh që do çliroheni dhe këtu. Por do jeni, është një fund muaj ku ju do jeni duke menduar në lidhje me gjithçka, dhe shoh një çlirim në çështje dhe me situata të ndryshme që mund të keni pasur. Është një fund muaj fantastik në lidhje me ju. Dhe këtë mund ta merrni si në lidhje me dashurinë, në lidhje me fëmijën tuaj, me familjen, me çështje dhe situata të ndryshme që mund të kenë lidhje me anën psikologjike, ku ju largoheni, lini mbrapa gjithçka, do keni paqartësi, dhe kjo është energjia e qendrës që mund të keni në lidhje me çështje dhe situata të ndryshme në mesin e muajit, por unë shoh që në fund të javës së 3 dhe komplet java e 4 është një javë çlirimi, është një javë ku ju do harini të mbyllni çështje dhe situata të ndryshme, dhe kjo vlen për 10 muajt e ardhshëm, ku ju do keni një fat gjatë këtyre 10 muajve. Kështu që shfrytëzoni në lidhje me këtë gjë. Dhe unë do shoh edhe një mesazh nga angjëjt, se çfarë ju thonë. Atëherë, ju shoh shumë të sigurt, është një energji fantastike, jemi te energjia e tokës, dhe ju thotë të hapni krahët, të shijoni dhe gjërat e vogla të jetës, thotë. Kaloni kohën me qetësi dhe me veten tuaj. Dhe ky është një mesazh vërtet fantastik. Fluturoni, thot, dhe largohuni nga çështje dhe situata të ndryshme që ju mund t'ju kenë vështirësuar jetën, si në lidhje me dashurinë, në lidhje me anën tuaj psikologjike, në lidhje me emocionet tuaja, me familjen, me shtëpinë, me fëmijët tuaj, për një pjesë tjetër të vendit punës, nga ana ekonomike, me çështje studimore, me çështje të ndryshme që mund të kenë lidhje me dokumenta të ndryshme, me shëndetin tuaj. Është një mesazh fantastik, thjesht është një periudhë, një muaj shumë i mirë, ku ju do hapni krahët, do shijoni gjërat e vogla, do kaloni kohë me veten tuaj gjatë këtij muaji, dhe do gjeni lumturinë. Do ndiheni më të sigurt, do keni më vetbesim gjatë këtij muaji, për t'i dhënë drejtim çështjeve dhe situatave të ndryshme, për t'u çliruar nga çështje dhe situata që ju kanë munduar deri në këto momente. Është një muaj fantastik edhe për ju do lini mbrapa gjithçka, dhe java e fundit ju sjell fat për 10 muajt e ardhshëm të gjithë juve. Atëherë kjo ishte për ju përshëndes të gjithëve,
Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar të lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit ose te WhatsAppi. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e javës, videot e muajit, por dhe video me tema të ndryshme në këtë kanal. Ftoj dhe një herë të gjithë ndjekësit e këtij kanali që ende nuk kanë bërë abonimin në këtë kanal të bëjnë subscribe për të marrë videot në vazhdimsi. Ju uroj përsëri një muaj të mbar dhe sa më të lumtur të gjithë ju. Atëherë dëgjojmë në videot e radhës.